Fillun domethënë e rritën shkallën e nuk... Randi, mos harro që kot nuk ja dha Anduelit Agai këtë po, gjë. Po, pra, atë po Sepse ai ka parë mbarëvajtjen e gjithë javës ça ka ndodhur midis secilit nga ne. Po. Prandaj ja kanë lënë këtij. Elnora, unë e thashë, është Edhe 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 për edhe atë ça kanë bërë ata kundrejt nesh, kundrejt njëri tjetrit. Për sy të ballit, nuk e bona për lojë. Po them për lojë. Ai është më i mençur se shikon çdo gjë dhe e ka bërë këtë gjë. Elnora, unë për lojë assesi nuk do kisha zgjedh këta personazhe. Dhe për mu për lojë do kisha zgjedh tjetër. Nuk duhet zgjidhte këta. Jo, këta Ylli me Nenen mirë e bënë. Për lojë do kisha zgjedh tjetër kënd. Okej? Në rast se do ishte për lojë që mund të përdoret. Kurse unë mendoj që ti për no, për lojë je treguar shumë diplomat. Jo, unë them, unë jam unë jam kryefermer dhe kam unë un kam vepruar si një kryefermer. Sepse dije që Basta nuk do ta pranonte këtë gjë. Unë nuk e jo, s'i kam hyrë kaq thellë, me të thënë drejtën. Jo, do do, do rebelohej në këtë pikë. S'i kam hyrë kaq thellë. Po nuk e pretendoja në këtë formë. Në fillim, Elinara, unë e thashë në fillim. Ka çu ke Fakiri ata që do të heqin nga loja. Shumë e thjeshtë. No, as këtë s'jam dakord, unë s'pajtohem. Unë as Yllin që ka dash, as Nenen, as Big Bastën. Është e thjeshtë. Jo. Ato ka çu. Jo, s'pajtohem me këtë. Prandaj thashë unë. Nuk pajtohem me këtë. Unë unë jam bazu. Nuk ka lidhje pajtohesh, është opinion që Po, jam dakord, po, dakord, është mendimi jot, po them unë kam drejtë të them që s'pajtohem. Patjetër. Sepse unë po, kam jo, nuk ka punë drejtë se unë s'ta s'ta imponoj. Jo, jo, absolutisht, sepse shiko, unë unë zbatova pikë për pikë atë që thotë Zarfi. Po. Ti do çosh te Fakiri 3 që të kanë që kanë punu më pak. Ky gati ose kush kishte kush kishte punuar. Ose ose që të kanë të bind. Pra në këtë rast, për pak nuk kisha çfarë me thonë se gjithë kena punu. Dhe e thash para se është zgjidhje e vështirë, për sa i përket punës se gjithë kemi punu, por për sa i përket bindjes është 1 2 dhe më vjen keq thash për ty Big Basta, sepse duke marrë parasysh e tjera e tjera dhe e shpjegova që ti ke një mosmarrëveshje me Yllin dhe je pjesë le të themi e këtyre rri gjatë gjithë kohës me ta dhe do ta kalosh kohën te Fakiri. Këtë mendova unë. Dhe thash do të zgjedh ty, që të kesh mundësi edhe të zgjedhësh mosmarrëveshjet me Yllin. That's it. Kjo është, dhe është po, vendim. Po, por ti nuk llogarite që ata mund të rebelohen. Është vendim i drejtë. Nuk llogarita se nuk më intereson. Erand, mu nuk më intereson, mu më intereson gjithçka në këtë këtë fermë të shkojë si duhet. Në fermë. Se ça bojnë rebelizmin nuk e kanë me mu. Unë s'jam, unë s'jam shteti. Unë thjesht jam zbatues i ligjit. Le të them jam kryetar i bashkisë, pushteti është tjetër kush. Unë drejtoj, unë në këtë rast drejtoj një komunitet dhe kam të drejtë të them 1 2 3 4 5 pika që duhet mu ba, dhe aty në 5 pikave Ti nuk drejton një komunitet, plako. Ti je menaxheri i po, një pra. pronari. E kupton, po, s'ka lidhje po. as shtet as gjë. Po, mirë pra mirë, ky po e bën me hiperbolizon që po e hiperbolizon. Pronari, mos harro që kur do me heq menaxherin, i jep ca detyra, e kupton ti që ai të gabojë që ti po. thotë aq se assesi nuk është gabim. Jo, jo, kështu shkojnë pronarët, po, po, kështu funksionojnë. Po, po, në rregull. Unë mendoj që kam menaxhuar në mënyrën sa më të mirë. Domethënë ka Kur gaboja unë në punën time, pësoja unë që isha menaxherja, jo punëtorët. Po pra po di. Në punë. Po po. Më tërhiqej veshi mua. Po. Punëtorët, o. Pra në rast unë do kisha do kisha pra do kisha leju edhe ju. Mbi mua përgjegjësia. Unë unë pra këtë gjë ju falenderoj, pra se edhe ju jeni keni bashkëpunuar aq mirë, pra që nuk e keni lënë, nuk keni ra le të themi me gabu edhe ju sikur kanë gabu ata. Se ata për shembull po t'i kisha lënë ose po t'ju kisha lënë kuptimin e fjalës që mos m'ju thon diçka etj etj, mund dilshin nga vetja, mund të bashkë edhe një veprim, më the thash, gjë që absolutisht s'është e mirë për ju në këtë rast. Unë kam vepru si kryefermer, jo si lojtar. Po e them edhe herë. Kam vepru si kryefermer, kam ecë në bazë të gjanave që kanë ndodhur këtu, pavarësisht se Më vjen keq se ju tyne ju ka shkit situata, e rëndë. Po pra, atë thotë Basta që ju të gjithë keni bë puç kundër meje. Ai tani. Basta thotë tjetër gjë. Basta po aludon tani, Basta po aludon që ne kena bë plane ma përpara, po, që unë ti, mama, Andrea, është një akuzë shumë e rëndë Elinara, se nuk mund të bëj plane. Na heq neve, ty Andrea dhe këto, e pra. Nuk mund t'i parapri, nuk mund t'i parapri vendimit të Agait. Unë nuk e di çfarë vendimi ka Agai për Për mas 2-3 ditësh. Assesi jo. E ky thotë, ju keni bërë për aleancat me Yllin, me Nenën. No, me, okej, është mendimi i tij. Prandaj ai tani thotë, pse më zgjodhi mua se këta janë bashkë. Sa e shef sikur janë gjithë kundër tij. Sepse Jo, edhe Yllin e shef si kundër. Logjikon tjetër gjë tani. Ë? Ka gabu. Po. Dhe tani është përveç se ka gabu dhe e din fundin, është verbu dhe tani çfarë thotë? Hajde thotë thuj Luan, dalim kok kok bashkë. Do me bo dhe budalla mu si Alba, a kupton? Ti them unë Luan, Luan më fal, apo më zgjedh mu kok kok me Big Boss. Sikur jam agaj, a din. Pa lidhje. Po ti a ke thënë ndonjëherë këtë që unë dal me ty po, kok kok? Po tjetër, unë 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 kisha, do të thënë, unë doja në një pikë të lojës, doja me kuptu se cila lojë vëlla është ma e du, që që e don publiku, cilën lojë ashtu desh publiku. A don Anduelin? Apo don Big Bossin, pra don lojën e Anduelit, apo don lojën e po. Big Bosses. Po, si simbas meje, unë s'kam pas lojë, asesi. Thjesht kam lujt, në kuptimin e fjalës kam ngacmu, kam bë gallata, më the tash, e ti kam kriju situata, apo do një që ka përdor situata, intriga, më the po. tash. Dhe unë thash, doja në një pikë të lojës, që të dilja kokë kokë me ty. Asesi nuk, ha! Ha! No, kam pak punë. Kam pak punë. Erdha. A do një bira ju? Ja mundëson Elbar. Kështu që rëndë, ka shkitë situata, por... Kam hallin ke ndonjë e... Jo, e papritur... Papritur për ty, plako, edhe për Bastën nuk më vjen mirë fare. Unë, e papritunat në këtë pikë lojës... Nuk ka kuptim. Në këtë pikë lojës, papritunat i mirëpres, nuk besoj që do ishin të papritura në disfavorin tim në këtë rast, para e them i mirëpres, cilado qofshin. Nuk e shoh më disfavore. Kështu që kjo është e rëndësishme. Çdo papritur që mund ndodhë sot nesër mas nesër, nuk e shoh më disfavore. S'ka ça të ndodhi më, e kupton. Ja. Sepse ata kanë gabu. Ti e ke menaxhu mirë se ke pas njerëz të mirë këtu mrena. Asesi po, falënderues jam patjetër. Domethënë njerëzit e tu. Kuptohet. Asesi më burrë, gjithë, ore shiko, Kur është puna te kryefermeri, unë nuk luj. Unë po, pra. nuk e kam pas qef kur kam qenë edhe herën e parë kryefermeri, sepse po, pra. nuk kam lujt, a dit. Po nuk mund të lush. Jam, jam, po, nuk mundesh, pra. Kam qenë gjithmonë, kam, jo kam kërku me mirësjellje, ndoshta dikuj që as kam folë me ta, më the tash, s'kam pas marrëdhënie të mira, ylli, tjetrit, tjetrit, tjetrit. Por, kur ka ardhur puna te kryefermeri, kam thonë, të lutem. Pra, domethënë, duke... Kam respektu atë që Agaj më ka kërku. Më ka, më ka... Nuk e di ça ju kërkon Agaj si kryefermer plako, se s'kam qenë ndonjëherë që ta ta zbërthej lojën. Edhe kjo ka qenë një, ta, ta një vështirësi e ime me kuptu lojën jo, çfarë bëhet. Agaj të ta tregojnë ty e vetmja gjë është që ty të zgjon në mëngjes, do shpërndash bateritë, do shpërndash punët dhe do shkosh të raportosh mbarëvajtjen e punëve. Asnjë gjë tjetër për për sa i përket lojës. Po edhe do argumentosh, ja? Do për shembull, në rastin ty ta kam dhënë këtë punë. Po. Ka ndodhur një keqkuptim, siç ndodhi midis po. te dhe Yllit. Dhe them, po. unë vjen marr dhe pyes Elinarën si qe puna, shkoj pyes Yllin si qe puna. Dhe shkoj them dy versione. Cili duket më i drejtë mua? Duket më i drejtë, duke qenë që ja kam dhënë detyrë Elinarës, absolutisht që do mbroj Elinarën. Po. Mendimin e Elinarës, sepse ka të drejtë, sepse është, është detyrë e saj që unë ja kam ngarku. Por, tjetra, unë ja kam ngarku me vërtet Yllit Gjizën dhe, dhe Bylmetin. Në rast se Ylli do ishte këtu, duke provu një dhallë, një kos, e ti, e ti e tham po, ashtu e provu dhe më the tash. Po të vish këtu dhe të pish Golden Eagle është provokim. Po. A kupton pra që ti të jo, ardhë? Jo, qumshin e kosin i boni këtu ai. Po pra, i boni këtu. Krau knej Dhe tha, dhe tha, i, i çova aty tha, momentin që i çove, mbarove po. Dina, ne dhe pija atje. Nuk ul aty. Nuk qëndron asesi. Pa ne po them, megjithatë edhe është, Unë nuk po mbroj asnjërin palë, unë do mbroj atë në rast unë ty ta kam ngarku, unë do them, shiko, ja kam ngarku juve dyve dhe ju keni të drejtë. Në rast ju ka shqetësu. Pra, Ylli, arsyeja që është atje është që më ka shqetësu, nuk them që s'ka punu. Ka ndërpre punën më. Absolutisht, ka kriju shqetësim për, për, për pjesën tjetër punës. Nena, nuk më ka dëgju ditën e parë fare, u rebelu, jo, s'baj asnjë punë, gjatë gjithë ditës, s'ka bo asnjë punë. E ka bo tjetër kush, e ka bo Big Mama punën e Nenës. Po. Arsyeja e dytë që shkoi Nena atje. Big Basta. Nuk kisha ça mi thonë. Për punë ka punu, i kam thonë bane këtë, lutem e ka bo. Nganjëherë edhe e ka neglizhu për hir të vërtetës. Por nuk ishte kjo neglizhenca arsyeja. Arsyeja ishte duke marrë parasysh që u donin tre, thash shiko. Edhe keqkuptime keme ju në fundit. Edhe në grup je me ta në kuptimin e fjalës që bashkëpunon, jo po me lojna, jo po me intri, më the tash, se s'po përsërit e ma tash, mendoj që ti duhet shkosh atje. Kaq, ai do ta menaxhonte krejtësisht ndryshe. Por shprej mu tregu rebel, nuk e di se ku do të çojë rebelizmi i tij, po megjithatë. Sigur, mbaroi. Ngelet për të pa. Ka mbaru për gjithë ata, logjikisht. Ky! Po na hap çiko. Ta hapun. Që ta hapim më brose. Të të goja po. Me bi vape. T'jo jap, t'jo jap të hapun. Ta keni të hapun, si thë. Mere. Do futem në ama. Mere. Ara ta pajs. Si rrinet. Si rrinet të të mbylli. Dhe pse kanë gabuar janë prapë janë pozitiv. Jo. Hajde buzën tëna. Hop. Mere. Mere. E, ku ti të kam lanë tu ke kjo tapat? Na dhe tapën time. Pse nuk... Është sa xhan ke. A bra. S'e kam kuptu kur kur këtë shprehjen xhan da. E të thëshim ti grën. Ha? Kur s'e kam kuptu shprehjen kam xhan. Xhan pra. Tu kam xhan afër. S'me pëlqen. S'të pëlqen. S'e kam përdor kur. Kush është po vjen? S'e përdor ti valla, e përdor unë. Kush po vjen? Unë për shembull kur pajtohem me atë Unë të kam shumë xhan. Me Gerdin, po unë të kam shumë xhan, po ti më mërzit, i them. Si është uji? I njom. No, është i lagtë. I lagtë, i njom. Është i tha. Urdhëro. Ta më shëndosh unë. E, po si ka mundësi me punesh për atë, për mishin e dogje. E kishe lanë me 2 gradë, po u dogj. A? No, dy ishte. Po, për besë. Qa kanë, kur gabojnë, gabojnë, po këtë radhë s'gabun. Hajde buzën tane, ah, ma, ah, ma. A e do këtë me thithë, nda jo. E, shta shumë si sultan. A, që shtu edhe t'ju shof juve? Mendoj që, në, a, a kishe pantallona? Nuk e di, duhet të kem të një Ke por aty jashtë duket. Mjaft. E me vija. Ose nëse Ato... Kemi vija ato, po kanë edhe brek poshtë. Do thonë vishin edhe kështu. Unë zakonisht edhe në plazh i veshi. Ori, ori, gji, na, lia. Vjeni Hernando. Hernaldo. Hernando. A do zorrën. Hermanos. Do ja zgjasësh zorrën. Hermanos. Ky fermer tu të bën dhe mikrofon. E, po sikur me shku me vjedh atë kamerën atje, mos me të pa gaj. Se ajo bën rreth goxha lek bën. E ta mbajmë si aparat kur dalim. Ti e ke që i vogël këtë vesin tip. Po të gjithë kështë një rritë, tu vjell kumlla, tu vjell dardha, tu vjell mistra. Dardha pasa bishtin e mrapa, ose i pasa jeta këto. Veç mos traf se s'ke qi bo. Mirë me vjerrën, mirë me burrin. Llafi mirë moj zbut. Dhe gu showbiz. Biznis bën me pare pis. Si e bën kokën, ua, Randi si e. Mirë. Mirë, si jeni mirë? E rand. Ua, qull jam bë. Më falni, Gania, në fillimet e mojnë vend. Gania. Ade. Edhe e, e barkencit. Telefono. Do futesh? E. Mos harro. Ku kjo? Kush? Atë, Hiç as ata, Po, po, hiç ata. E derdhi që e derdhi, e ngrita e derdhi prap. Dëgjo, do zhytesh? Do lash? Po, Do rrish aty Do sipër. rri aty sipër. Okej, kur të hysh, na ma mua mikrofonin të ta jap. Po kur të Se hysh, do ta mbash aty. ti në pishinë. Vetëm kur lash llapa llapa Si ty. që projekti. Me ço lyve? Me... Atë kremin. Jo. Me vaj. Vaj vajni, e? Sa kish kështu për ta vu. Do ta heqësh syzet me kapelen e rand. Jo, e se s'do la. Po t'ja pastaj mos do bin Nuk do pika. lahet. Ty më qafsh, keq nesër të bjeri në ujë e që për që. Unicorno. E ka një brirësh o rand. Më na zrosh e rand, se ti ja merr bësh. Ti lutem, Andoj. Hajde këtu ere. Si si e ka. Shife, shife. Shtash do vdes Do rrim tash. Jo, ashtu. Prit, prit. Mbështe ashtu. Hidhu bulldung. Hidhu kështu byth direkt mrapa. Byth, thot ky. Hidhu byth. Okej. E di çfarë vapë është dhe Sorry. O dola në Itali. Jepja, jepja pak E andaj. rand bosi. Jepja vetëm mikrofonin më. Jo, Pa ta- varsë, ta varet e varsja. Po le që do mikrofonin, s'do Jo, flas. duhet, po duhet. Kështu është rregull. Është rregulli, po po u qull mas ne. Jo, s'ke, nëse rri ashtu nuk ka si qull ata, e kupton? Jo, të fakiri lezet Jepja, është. a do dhe vepin e rand? Ullo plas. A do vepin? Po. A do dhe Shyqyr më është gjë mirë. E Po pimi. shumë vapë, po më mirë të do të thonë. E kështu kështu ti. Ta duhet më ne me shpen. Ori originale. Hit hit e vona. De, de, de. Shihni ferma VIP 3. Sa e poshtër është o Si zot. do vi? Si paja patak. E di ç'është Ylli paja patak? faleminderit për enën. Ja. Ato të bar rosa. Pata. Zene se s'ti E si thash. i the? Paja patak. Paja patak. Jo, okej. Patëm dy pata, a jam ka dalë bëth ajo është një, ha? Po. Lage. Po mi. Të ka dalë Ai dy, bollemi sa ne. kujdes. Jeni shumë bukur gjithsesi këtu, një në kash, dy në Si si e stol. ka shtremrua si Si ku po një prisni ato buzën. prirshin. U mërzit edhe ai. Mrapa. Andaj. Dhe Shpinë. kam mbrapa, se po. Unë po i Po për ka prapa. ka borë ku edhe herë. Shumë i vënë dorën e dytë. E ka mirë borë. A di pse pse piksa e tulit. Ja, po jo kam në pishinë. Edhe kështu, ajo e ka i ka bo hije. Të kam pishinë kimi. Me këto mikrofonin kështu do na ngeli hija mikrofonit kështu e bardh, do nxihen a gjitha ne vetëm mikrofoni tatu. Po duhet ta kesh pra gjithë verës shenjën e mikrofonit, të të shoqëroj me Që me vetë. tregu që kam qenë ke ferma. S'ke nevojë vrehet dhe vrehet nga pasojat mendore që ti ke. E dukshme do jetë. Unë do i them të shtëpisë bëni gati A katër mbe mu djetë psikolog. flokët kur u lajtë, si kisha. E. Atë Bëni ngrim ka gati një nga shenjë. katër psikolog, do i them të shtëpisë mi rjeshtoni aty te dera para se 100.000 dal. euro, po s'do ndalin lek të paguaj psikologun. Po qa lekësh lekës. Si thot dëm, si thot dekania, dëm 1 milion euro për me fitu 100.000 euro. E ka lënë ai këtë llaf këtu. Ka lënë shumë llafe. Ka lënë gjyla. Gjyla. Desha me vdet. Elfet. O ti Elfet, çka ki? Ha? Shumë çuni mirë. Shumë respekt, shumë pozitiv. Sa? Shumë budall. Ishte budall. Ata rus, Po. po, ama I duhesh. është A po don ti zemër një kafe? Që ta boj unë tash. Çe? A mu ma bëj ke kafen, sa ba për sa ba. Sa vap! O ma, plasa, o ma. Po me lake. Ke, mu i lake. Rake, plasa vapë, jetë.